Jemi kthyer në pjesën e dytë, do të kemi të ftuar në studio një vajzë të cilën e ftojmë her pas herë në programin tonë sepse është e pasionuar pas të bukurës, pas estetikës, patjetër pas veshjeve, edhe blogun e saj madje e ka ngritur Enkas për këtë qëllim, të shpalos gjithë talentin e saj në kombinimet e bukura që e realizon, por edhe pse jo të frymëzoj të tjerat ato që e ndjekin. Por me sa duket këtë pasion e ka të lindur, e ka të dhuruar nga mamaja e saj, sepse duket se edhe ajo gjithashtu është një grua e pasionuar pas të bukurës, pas fashionit, pas modës. Do t'i kemi sot të ftuara në studio të dyja për ta folur për këtë pasion të tyre që i ndajnë së bashku në nebi, por jo vetëm, është një pjesëtar i tretë i familjes së tyre i cili ndjek ato hap pas hapi në veshjet e bukura, sepse me sa duket edhe ai vishet me shumë stil. Bëhet fjalë për qenin e tyre, Kikon. Do të vi në studion ton pikërisht blogerja Angelina Kotorri, mamaja e saj Vera Kotorri dhe qeni i tyre Kiko. I presim. Mirë se erdha, ta shumë shkëlqim. Mirë se erdha. Më the që s'duhet të të takoj më herët. Mirë se erdha Zonja Vera. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve. S'duhet të të takoj, po, më thanë më herë. A, bëj gjeloz. Po, dhe mund të bëj pak agresiv. Por me shëndetin është mirë, me shëndetin. Po, deri diku mirë, po e përballon. Kiko, mund t'i flasim? Po, besoj vetëm mos afro dorë për një incident, se ndoshta mund të lejë. Është agresiv. Është pak se është mësuar vetëm me ne dhe mbajmë pak si kukullën e shtëpisë, se kemi përkëdhelur me thënë drejtë. Po, pra, pasi i llastuar shumë, mos guxoj njeriu ti kapi dorën, që ka shumë i llastuar. Faleminderit që jeni këtu, jeni veshur shumë bukur. Faleminderit. Kombinuar të dyja në nebi, faleminderit. Angelina dhe Vera. Edhe Kikoja gjithashtu i veshur, pra, duket që ajo që ju bashkon është materiali shkëlqyer. Sot jeni kombinuar, e kush ka qenë ideja për të veshur sot kështu? Në fakt ka qenë pak e imja. E ka marrë stafetën vajza. Po. Dhe menduam të ishim pak në harmoni së bashku, aq më tepër për tek emisioni juaj sigurisht do jepni maksimumin ton. Edhe shkëlqeni realisht. Dukeni shumë bukur, dukeni shumë bukur të treja. Vera, Angelina është vajza e sa të jote, sepse kam përshtypjen që nuk është e vetmja fëmijë, ke disa fëmijë? Unë kam tre vajza dhe një çum. Aha. Angelina është vajza e dytë. Po. Edhe mund të them për Angelën që është kopja ime që i thonë mam, bë mama të të ngjaj. Dhe kjo është lumtur dhe djesh për këtë fakt. Po, shumë e lumtur, edhe ndaj këtë, unë e ndjek hap pas hapi kudo që vete për çdo gjë me një fjalë. E kemë mbështetur, vazhdimisht të gjithë, çka ka dashur ajo të realizojë. Të gjitha, po. Në të gjitha drejtimet. Dhe kur e ke parti që Angelina kishte prirje për të veshur bukur, për të kombinuar bukur? Ahere, unë kam parë që në ishin jo në 8-vjeçare, kur erdhëm këtu në Tiranë, se ne jemi nga Përmeti, kemi ardhur në Tiranë. A, keni jetuar në Përmet deri në fare kohë? Mirë, po ne me biznesin i marrë me veshje. Ne kemi pasur dyqanin, dhe që aty Angelina i merrte, i kombinonte, i bënte të gjitha këto. Edhe, sidomos në gjimnaz, pastaj filloi ta shpaloste atë për të veshur, pasionin për të veshur, me kombinimet, vinte në dyqan, merrte atë, pavarësisht se unë mund t'ja usillja në furnizimet, veshjet kastile për këto, po jo, më thoshte mua, nuk më pëlqen kjo, më pëlqen kjo këtu, më thoshte mua. E mirë, thosha, u merr atë, kë pëlqen ti. Edhe ajre filloi, ka filluar që në gjimnaz, pastaj kur vajtin shkollën e lartë, filloi pastaj me fotot për blogun e saj. Dhe biles kjo më ka aspiruar dhe mua, se unë, jo se dua të mbur veten, po jam veshur bukur që vajzë me i fjalë, që në fillimet e mija. Që në ato vite nuk ka qenë shumë e lehtë të gjejë gjërat veçanta, duhet kishe shumë fantazi që të krijoje. Kurse unë e kam pasur që fëmijë me fjalë që në gjimnaz këtë gjë. Edhe kur dilja pastaj që e ndihmoja për të bërë fotot, më thoshte mua mami, po merre. Ajte të bëjë aty foto se ti je veshur bukur. Po ik me çdo anë. Po jo. Edhe aty kjo ka qenë ajo iniciatorja edhe për mua që un hapa Instagramin tim. Edhe kam bërë fotot, po i bëj për çefin tim, jo. Jo me qëllimin për të pasur ndjekës. Po ndjekës si vesh, po. Ndjekës si vesh, mami e ka pak më personal të flasim ka mami Instagramin. Nuk është se kam këshu me tjerë. Po të ishte mami e re, do në të ishte duke jetuar vitet e tanishme në rinin e saj, e sigur që do ishte bërë blogeria me mirë, pa dyshim për këtë.
Dhe është çdo gjë, domethënë të dyja bashkë kemi, çdo gjë të dyja bashkë bëjmë shopping, dalim për kafe, jo vetëm pjesë e Instagramit ose pjesë e të veshurës na lidh të dyjave, po dhe komunikimi, mund të them që shumë mirë është bërë shoqja ime. Është një kesha ime për vetëm. Ti Angela gjithmonë e fokusuar pas modës, nuk e pasur ndonjëherë ndonjë dëshirë tjetër për të bërë diçka tjetër? Padyshim që në planet e mia ka qenë juridiku, që unë ndërkohë jam duke vazhduar masterin për juridik. Kështu që është një pasion edhe një hobi le të themi për momentin në moda. Mendoj se mund të vazhdoj më pas duke e kthyer në një aspekt tjetër profesional, si për shembull një atelier apo stiliste, por ama nga familja ka qenë edhe pjesa që duhej një shkollë lart, babi që insistonte shumë për pjesën e shkollës së lartë dhe ndërkohë mami gjithmonë ka patur anën që më mbante pasionin për veshjen, gjithmonë më mbështese duke filluar nga shpenzimet. Dhe ndërkohë që babi dëshironte sigurisht një profesion më të mirë fill, siç është pjesa juridikut. Si ka qenë Angelina e vogël? Angelina e vogël ka qenë një vajzë ndryshe nga dy vajzat e tjera, një vajzë çamarroke. Një vajzë çaramane. Që do t'i plotësoj ishë çdo tek e saja. E lastuar pra, edhe ti e lastuar. Po, se ka familja, se familja. Sa mund të them që dersa ka vajtur 5-6 vjeç, kjo femër ka qenë e veçant, besoj dhe nga fëmijët e tjerë, që ngrish edhe qante edhe në mes natës. Po. Se kërkon dhe mami, me siguri, kërkon dhe vëmëndje, kërkon dhe vëmëndje, do shta po, vëmëndje po. Jam që një e shqyqetarit, edhe shqyqetarit e ka pak të që gjithmonë me të vetën. Ama, mami s'ta ka kursyer asnjëherë, gjithkohës ka qenë mbështet, ka mbështetur, qoftë në studimet e tua për juridik, qoftë në zgjedhjet e tua si blogere e pasionuar pas modës. Edhe për pjesën e të veshurit, pasaj që gjithmonë dilnim së bashku vite më parë për shopping, pa u bërë blogere mirë fill, si që mërë të mendim kjo. Me e mendim për saj, asnjëherë nuk është kursyer, duke thënë që, do më nuk e ka ditur që mund të arrija një farë suksesi dhe me shpenzimet që kemi bërë. Pa e pritur këtë gjë përsëri më ka mbështetur dhe për këtë gjë gjë e mirë. Pa e ditur çfarë më pret, ka patur mbështetje. Ndërkohë jemi duke parë foto shumë të bukura tuaja, teksa jeni kombinuar të dyja së bashku në nebi si dy modele, por gjithashtu edhe me kamerën tonë i kemi xhiruar të dyja të ftuarat e sotme, Angelinën dhe maman e saj Verën, teksa janë në një shëtitje edhe në një seancë shoppingu. Kanë dalë për blerje dhe ne kemi ndjekur me kamerën tonë, siç ndodh zakonisht mes tyre. Le ta ndjekim. Marrëdhënia në nebi gjithmonë është shumë speciale. E tillë është edhe për blogeren Angelina Kotori me maman e saj, Verën. Të dyja të apasionuara pas të bukurës dhe modës, sot do t'i shohim duke bërë disa blerje për garderobën e tyre së bashku me njëra tjetrën. Hej, përshëndetje Rudina, ja jam këtu me mamin për të bërë shopping, shoppingun e radhës dhe shoppingun e fillimit të javës, sepse ne kemi tonën një herë dy herë në javë shopping. Ja dhe palto. Palkos për këtë të sova këtu, që që kam. Jo, bezhën e kam, është vitërsuar, kështu që më duhet e bardha, e kuqja dhe lilaja që ka super. Angelina për krama mas, zgjedhjen për blerjen e radhës e ka më të lehtë. Mendoj se zgjedhjen dhe zgjidhjen për postimin e radhës në Instagram e gjeta, po mendoj të marrë këtë fustanin, material satin me pala korendi, dhe paltoja, që paltoja është një must këtë sezon, oversight. Edhe Vera, një grua me shumë stil, veshjet e preferuare të kësaj stinës janë fundet, ashtu si që shohim të veshur dhe sot. Zgjodhëm të dyja, unë zgjodha palton e bardhë, ndërsa mami kostumi me material DV që është shumë i ngrohtë edhe një must have të sezon. Po, e bërë zgjedhjen e dur. Hej, shopping unë e mbaruam, tani na prit një kafe në një ambient të ngrohtë dhe të bëjmë pak muhabet. Iki mami. Pas disa blerjeve, një kafe së bashku është mënyra më e mirë për të kaluar pas ditën në shoqërinë e njëra tjetrës. Kjo është një ndër mbazitë që ne kalojmë së bashku bashkë me mamin.
si që pat përfunduam shopping. Kemi të dyja të njëjtin pasion, shopping, veshjet, i marrim të dyja njëra tjetrës këshilla. Gjithmonë gjejmë hapësirë në një ditë të ngarkuar për të takuar bashkë. Për të gjitha vajzat madje këshilloj që nuk ka shoqë më të mirë se sa mami, çfarë lloj gjëje ta flasin dhe të bëjnë shopping me mamin. Bë mama të të ngjaj. Dhe mua kjo, pavarësisht se un kam tre goca, Angelina më ngjan komplet mua. Teksa na flasin për lidhjen e fortë që kanë, zbulojmë se mamaja Angelinës ka qenë një bashkëudhëtare në krijimin e blogut të saj. Më duhet të them diçka, sepse kur unë kam hapur Instagram, në fillim dilja për herë me mamin, jo vetëm për shopping, po edhe për kafet e paradites, dhe me telefon në dorë ne kapnim street style, dhe janë të kapura të gjitha fotot dhe postimet e para nga mami, duke e kthyer atë në një fotografe profesioniste. Sigurisht, unë i bëja mamit foto, mami foto mua. Ishte fiks bë mama të të ngjaj, ishte e bukur ajo kur i bënit foto njëra tjetrës. Është një marrëdhënie shumë e këndshme, duhet ta cilësoj. Është vërtet veshje. Po është kushtueshme të jesh vlogere sepse të blesh veshje për çdo postim Instagrami, duhet një pasuri e tërë vetëm të merresh me atë punë. Po mi shpenzimi ka shkuar në vend të duhur. Ja ke lënë natyrën me Angelinën, vërtet blinte, po nuk na blinte gjërat e shtrenjta. Po, ka qenë. Ka qenë edhe kjo. Ta një të thuash... Pra ka aftësin të gjej gjëra të bukura, duke shpenzuar pak. Dhe për këtë unë ta theme dhe këtu, dua të falenderoj bashkëshortin tim që nga kam bështetur. Po e drejt edhe babi ka rol. Tani punon a i, edhe unë punoj në biznes, po prapë se prapë... Babi gjithmonë nuk është kursyër dhe kjo gjë. Gjithmonë ka besuar në dyave, për herë i bëhet qefi sa herë dalim, fotografojmë njëra tjetrën, dalim për shopping së bashku, është i kënaqur. Shumë mirë. Flasim pak për Kikon që po rrika qurë, se na e bëre Kiko në fillim të të mërshëm, po Kiko si një qinjë sot. Nuk po di kemi ftuar në sotë një qinjë, po një qinjë, s'po e marrin vesh. Kiko është shumë i urtë, po në momentin që i afrohen njërës gjasin dirë që dorën, sëse sigurisht edhe njëri u vetë trëmbet, edhe aq më tepër një kafshë vogël, një që nush gjithmonë trëmbet edhe left. Dhe ne na ka ngelur kë fiksimi bashkë me motrat e mbajmë në krah për herë, sa shojmë qenë që mund të kalojnë në rrugë përsëri e mbajmë në krah për mos ta friksuar. Aq më tepër që kohë të fundit Kiko nuk ka qenë e mirë nga ana shëndetësore, prej zemrës, dhe ne mundohemi që të ketë zero emocion, mos të flasë jashtë. Ne mos ta stresojmë, sa më i qetëri. Pa emocione. E vesh gjithmonë Kikon me rroba E vesh, edhe madje marr shumë pyetje nga ndjekësit e mi në Instagram se ku ja blej veshjet Kikos, zakonisht më shumë edhe Kikos ja i qep, ja bëj handmade, duke qenë se edhe unë vetë jam fan se të qepurës dhe për Kikon, sa herë udhëtoj gjithmonë, po nuk u ktheva patjetër për Kikon gjithmonë. Është bër një pjesëtar realisht shumë i dashur i familjes. Kemi 10 vite, dje bëri 10 vite që ne kemi në shtëpinë tonë. Është ka garderobën e tij, nuk i mungon asgjë dhe nuk e lejm. Po, është ndjetë komod një qenë me rrupa si për si mendon? Ndjetë komod, sepse është me tepër që periudhën e dimrit duhet të qëndroj ngrot, duhet të ketë dhe kërë një t'i mburoj, është me tepër kur bie dhe shi, sa do që mund të ketë edhe pjesën e qimeve, për sëri duhet diçka për të qëmë pak më ngrot në ditët e ftohta të dimrit, sepse në verë nuk një papion mund t'i vendosim edhe. Kur ti u thonë, e merë Kikon me vete? Më parë po, e merënim për herë në plazh, në dëborë, Kiko ka udhëtuar po aq sa unë. Deri sa kohë të fundit, siç thash, nga... Lëre të lirë, mos hipni. Jo, edhe për këtë që Angelina ka karshi kafshëve që i do shumë, edhe unë të shpia i me mamas, kemi qenë 4 motra, unë kam qenë me veçanta nga ato të trija, se dhe unë baja kafsh, baja qëna. E lidhur, e lidhur me qëna. Dhe pranoj kur unë e bërë. Edhe këtë ja ke trashguar Angelinë zidashtu. Gjalli. Mirë, disa sekrete me që i kemi të dyja blogere. Sekrete të kombinuarit bukur, në lidhje edhe me sezonin. Qëfar do të thoni, qëfar do të kemi parasysh? Unë do sugjeroja pullovrat. Unë vetë jam duke bërë një koleksion dhe jam dashuruar me pullovrat e ngrota, te minat po ashtu i kemi përsëri në sezon, dhe dantela që mami ka zgjedhur, që të veshja, apo edhe fundet e gjata. Me pak fjalë dhe në blogun tim, unë ndaj të pak të këto ditë daily look fundet e gjata, me pullovra, kostumet një ngjyrshe komode, dhe kuadrata. Për mua ky vit është me shumë gjëra të bukura dhe me shumë stil. Përse jo ti prekim sado pak dhe ti shijojmë duke i mbartur veshur. Po nga mami, pra do na vinë një këshill mode. Un kam këtë pasion që un di të vishem bukur, kombinojem shumë bukur, kurse për modën, se çfarë është sot, për shumë për të sotmen
Pyes Angelinën se kjo e ndjek blogun, e ndjek blogeret e tjera. Po, atë ripin për shkakun që keni vënë sot që është me Xiza me gur. Po, shumë. Këtë është sugjerimi i Angelinës. Faktikisht është blerje nga unë. Se thash, i pëlqen shumë të bukur, të pëlqen po shumë i bukur. I thash Biles, unë do çart veshje dash, unë ai nxora 2-3 veshje. Edhe zgjodhi këtë ata mua. Edhe shumë ijen, shumë ijen. Kiko më duket shumë i qetë Kiko ja. Shumë të lumtë goja. Më duket shumë i qetë. I pëlqen ambienti. Jeni duke e mjekuar, më trego pak çfarë po bën Kiko. E mjekojmë të paktën para ditë mbas dite ka ilaçet po si njeriu. Pa ilaçe, ka ilaçe. Duke e mbajtur në shtëpi, duke i falur sa më shumë dashuri. Unë jam lidhur, jo vetëm unë, po dhe motrat e mia, vllai, gjithë familja jemi lidhur shumë me Kikon, kështu që unë do doja një ditë kur do të kemi herën tjetër në program se ne shihemi vazhdimisht me Angelinën këtu, po duke dizenjuar një veshje për Kikon, do të ishte shumë kënaqësi. Po, inspirimi vjen nga garderoba ime. Duke dizenjuar dhe duke qepur ndoshta dhe duke veshur. Pse jo, mund të kemi herën tjetër. Patjetër. Ka shumë në Shqipëri që praktikojnë veshjet për qend? Duke qenë se më kanë pyetur dhe nga interesimi që kanë parë në faqen time në Instagram, që ku ja blej dhe ku bëj shopping për Kikon, po, ka. Ka që dhe i mbajnë, sepse ju pëlqen që të jetë që nushi po aq e kuruar edhe sa vetë. Se i kombinuar. I kombinuar bukur, tash më gjenë edhe online, ke mundësi shumë për të marrë për kafshët, si për matës, si për qenusha. Kështu që ma dhe i veshin dhe papuqe. Unë akoma nuk e ka marrë Kiko, sepse nuk e dhja do eci dhe me to. A puqe dhe ta kjete. A se duke në qeshë rak, po jenë dhe lezeqën. Duke, është pjesë e garderobës. Jemi në fund, më thonë, ma me vera një këshilla Angelinës, këtu drejt për së drejti në studio. Unë Angelinës i betëm ka i ditë i them që të vazhdoj në rrugën që kam. Këtë rrugë të ndjeki. Të punoj fort, apo jo. Dhe Angelina, jemi në fund fare për të reshikuesit, edhe njerë në lidhje me stilin, me modën, me të veshurin bukur? Jeni në periudhën më të mirë për të bërblerjes, përse tashme ka dhe ullje, kështu ishë merë një pullovra, kombinojnë një fundet e gjatë në gjyrat pastel, janë një dashurit a i në dimër. Okej, mami ka veshur të zezë, por unë do sugjeroja sa më shumë gjyra. Gjithmonë jam për në gjyrave, jam pozitivitet, dhe kur i ti e mërzitur dhe shiko është në pasyrë që je veshur me në gjyra, të qelë fëtyra. Të vjen një energjia mirë. Do të vazhdojmë sigurisht me këto biseda kur ta kemi sërish Angelin në studio, ndërkohë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Faleminderit juve. Më të mirat. Ne kemi publicitet akoma pas pak. Kiko, Kiko në zuri gjumi më.